Mirë mbrëma të dashur miq, mirë se po takuemi sërish bashk edhe këtë shtunë, e cila fatkeqësisht do të jetë e fundit. Mirë po kjo vetëm sa i përket vitit 2014. Edhe gjatë kësaj javë jemi munduar të sjellim materialet më të mira sa i përket showbizit shqiptar dhe disa gjëra të cilat ju mund t'i mësoni vetëm në privat. I mungoi skenës muzikore për disa vite me radhë. Çfarë bëri ajo deri tani? Ka vendosur të jetojë në Prishtinë së bashku me bashkëshorten dhe fëmijët. Bëhet fjalë për këngëtaren e mirënjohur Miranda Hashani, e cila vjen sonte në një intervistë enkas për të në privé. E ndjekim bashkë pa humbur kohë. U bë e njohur nga balada e shtrenjta nën dhe spektakli 12 yje në Hollywood, nga ku e mori të mbarën. Miranda Hashani është ndër të parat këngëtare e cila krijoi modernën dhe nga ato që i qëndroi besnike muzikës së mirëfillt shqiptare. Mori pjesë në shumë festivale, koncerte të mbajtura në Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoni. Krijoi vetëm pas viti dhe regjistroi krijimtari të pasur muzikore. Pas gjithë kësaj, erdhi një moment kur ajo duhej ndërprer punën. Miranda Hashani për 3 vite u largua nga skena muzikore. Më pas incizoi një këngë të vetme. U tërhoq përsëri edhe 2 vite të tjera, përgjatë të cilave u shpërngul nga Kosova. Arsyeja ka qenë lindja e gjallit të dytë detit. Edhe kemi qenë në Berlin, nuk kemi qenë këtu në Prishtinë. Kisha dëshirë që derisa deti paktën se doni ma është pak më i madh, derisa ta marri pak veten e kështu, mendoja që është më mirë të ngujohem në një farë mënyrë në shtëpi. Edhe disha që më ngojnë asë një qasë. E disha po t'isha këti këto, e disha që njëri po mashtohet pas punës edhe me ndësha që kam me mbet keq. Kështu që e pava t'arsyshme, ma t'arsyshme me u tërhejkë komplet prej skenës. Doni 4 vjeç, i cili erdhi në jetë pas 12 viteve martesë, dhe deti tani një vjeç e gjysmë, janë dy djemtë e Mirandës, të cilët kanë ndryshuar rrënjësisht jetën e saj. Unë mendoj ndryshe, sillem ndryshe. 24 orësh jam është vetëm me fëmijë, mundohem në asnjë moment mos më mungu. Kujdestare nuk kam. Atëherë kur duhet me i mbajt dikush i mban mentori, po nëse mentori është i angazhum se edhe ajo i ka obligimet e tija me klubin e Kekut, atëherë ndonjë afër të imja, po ajo periudhë kohore është më shumë se 2 orë, asnjëherë nuk ka kalu, që u mundohem çdo moment jem me ta përjetoj çdo moment të tyrin, rritjen, dua të mik mundësisht asë një nga rrita e tyre. Miranda Hashani për hatër të fëmijëve, por edhe të karierës së saj, u rikthye nga Berlini për të vazhduar jetesën në Kosovë. Ajo gjatë kësaj pauze nuk humbi asgjë, skenën e gjeti aty ku e la, dhe rinisja e muzikës pas shkoputjes që pati nuk ishte ndonjë problem. Unë jam shumë e lumtur edhe me fat që kom miq shumë të mirë, edhe fansat që në asnjë moment s'm kanë lënë. Unë gjithmonë them, atë fansë që e bëj, atë adhuruesë që e bëj unë, ma nuk shkëputët asë njerë prej mi. Edhe shumë të lete kom pasë këtimin, kur ke miqë të mire dhe fansë atë që i kam unë, atëre asë pak në kom pasë dështi të i këthejhen. Nuk do të pyes ku ishe se... 5 muaj më parë, ajo ka publikuar këngën e saj më të re, Mirë se vjen, dhe do të vazhdoj me muzikën me më shumë motiv e vullnet dhe risi për dashamirët e muzikës e saj. Unë ditë them që do të vazhdoj të këndoj, diku nga pranvera do të festoj 30 vjetorin e karierës time, do me thamë prej këngës time të pashtë, 10 vjetë kam qenë si pionire dhe 20 këto tjerat që kam qenë jam si vetë këngëtare. Do ta përmbyll me një koncert, po mundohem të jetë gala në Shkup, në teatrin e ri që është ndërtu. Për të tjera, do të kemë edhe një duet, ja kjo është e sigurt, mundisht ta them. Një duet, nuk po e zbuloj me këngë, se do të jetë interesant pastaj. Edhe ndoshta ndonjë këngë vetë, po vetëm klip dhe këngë. Asgjë tjetër, sepse sa u përket albumeve, problem është për të editu një album,
produksionet, sidomos për ne që bëjmë muzikë të mirë fillt, është problem. Gjithmonë thonë se është problem për të shitur dhe nuk e bëjnë atë rrezik për ta ble dhe për ta edituar. E sa i përket angazhimeve rreth vitit të ri, Miranda me 31 vjetor do të jetë në Gjenevë me 1 janar në Pej dhe me datën 2 në Gjakovë.